E qartë. Dhe një pëtjet fundit për zonjën Gugjolli, sa i përket bonusit prej 5.000 lekës që do të marrin uh, pensionistë, do të ashtoj numrin e votuesve pensionistë në 14. maj, partia socialiste, e Ministri Rama, kandidatët me këtë bonus, me këtë vendim? Për pjekit, qeveria po i bënë, si gjithmonë, dhe kësa e radhe vendosit të bëj prentime dhe më të më dhe më të quditshme, dhe se si do të reagojnë pensionistët, unë them që nuk është se do shtojnë në thelbë numrin e votuzve, sepse pensionistët janë ata që e kanë mëndjen të ndarë para prakisht se me kë votojnë. Nuk janë si të rinjtë, apo si shtresa intelektuale që varet edhe nga faktor dhe nga të reqje grepa të tjerë. Unë doja të vija në pa, e kanë thonë dhe kolektë të tjerë që i kam digjuar në debate në lidhje me problemin e kësaj rritje të shuditshme pagash, që rritja e pagës duke krasuar uh, pagën minimale me pagën mesatare, ne me dim që ka një, një loj uh, korelacioni dhe dim që paga minimale në përgjithsi shkore 35% e pagës uh, mesatare. Kurse ne uh, po të shikojmë sektorin e bujësis, uh, rritja në këtë sektor, e bënë që uh, paga uh, paga mesatare, kjo paga minimale të jetë sa 90% e pagës mesatare. Pra, përsëri një një nonsens, një një gjë e pakuptueshme që vjen sepse vendimet që merren në këtë rast nuk janë vendime të studiuara, nuk janë vendime graduale të një politike makro kur të gërshetohen të gjithë elementet dhe faktorët që ndikojnë në rritjen ulljen e pagës, në inflacion, në rritjen ekonomike, në produktivitetet tjere tjere, por janë vendimet të politike të marra vetëm për t'jo hedhur hisy votuazve, që besoj tani me gjithë këtë eksperiencë që u bë ka që gjatë, nuk, nuk do t'a hanë më grepin, sepse dhe prentimi është në bazë dë vjetës, jep një votën tani ju, po nuk është se e morot këtë paren të ashti në dorë para zgjedhive, po do t'a merni me dy hapa që i bërë, Pje në basë dy vjetës, kur në baron dhe mandati i qeverisjes qëndrore dhe përsëri do jetë një fushat tjetër elektorale. E qatë.